Mirëmbrëma të gjithëve, gjithë shqiptarët e lirë që jeni në këtë shesh, në këtë bulevard. Shpesh herë na pyesin çfarë është kjo parulla Shqipëri e re. Dhe ne ju themi, janë fëmijët në këtë bulevard, janë rinia, janë mosha e tretë, gjithë ne e bëjmë këtë mozaik që quhet Shqipëri e re. Mos harroni, Shqipëria e re është projektu rreth 140 vite më parë nga rilindasit tanë, duke filluar nga Pashkovasa dhe Sami Frashi. Ju ftoj gjithë shqiptarëve ku do jeni, ose bleni dhe lexoni librin Shqipëria çka qenë, ç'është dhe ç'do bëhet, ose në YouTube e keni një shpjegim prej 2 orësh. Ky manifest u përgatit 1888 dhe në Bukuresht u botu 1889. Ai manifest është baza për Shqipërinë e re. Lexojnë, kuptojnë dhe mundojni ta përfitni, sepse nuk është e rëndësishme vetëm të lexosh një libër, por është e rëndësishme dhe ta kuptosh. Dhe kur ta kuptosh, ta zbatosh. Shumë prej nesh lexuan ose kanë lexuar librat e George Orwellit, por kur erdhi Covidi, shumë prej nesh u dorëzuan dhe disa prej nesh jemi këtu në shesh nuk u dorëzuam, e kundërshtuam diktaturën covidiane dhe nuk pranuam ato vaksinat e qelbra të elitës. Prandaj ju ftoj të lexoni Shqipëria çka qenë, ç'është dhe ç'do bëhet. Ai është manifesti për Shqipërinë e re. Du të bëj një shpjegim për gjithë miqtë në diasporë, të cilët janë bërë dhe merak nga një lajmërim se ku është Ben Kolla. Ben Kolla jam çdo ditë këtu në shesh. Ben Kolla nuk ka nevojë as për protagonizëm, as për famë, as për asgjë. Ëndra ime ka qenë, është dhe do jetë një Shqipëri e lirë dhe demokratike. Ben Kolla nuk kam asnjë ambicie, as nuk kam patur për qenë politik. Misioni im ka qenë, është dhe do të jetë ndërgjegjësimi dhe zgjimi i popullit shqiptar. Kjo prani e jush nuk është e rastishme, nuk është vetëm tërheqja zvare atij njeriu në Zvërnec. Kjo prani e jush sot në shesh është rezultati i kësaj keq qeverisje prej 13 vitesh. Kjo prani e nesh ka filluar me betejat për lumejt, për Begdetin, për paqet kombëtare, kundër padrejtësive sociale, kundër korrupsionit. Mos harroni, shpesh herë më thonë pse përdorni parullën Ramanburg Berishanburg, sepse ata janë bashkëpunëtorë në shkatrimin e Shqipërisë. Janë të dy bashkëpunëtorë në shkatrimin e lumit Valbona. Ata janë bashkë kundër shqiptarëve të mirë. Ata janë bashkë këtë investimi i rrjollit, kundër Hoxhën Zvar, Pura, Krah, vajza dhe djem, dhe shumë prej nesh nuk ishim atje me ato banor. Unë isha 3 herë se aq kisha kohë. Prandaj kjo betejë ka filluar në shumë sheshe, me shumë lumej, me shumë dokumentare, emisione. Çdo shqiptar i mirë anë kanë Shqipërisë ka punuar si puna e Milingonës për të bërë këtë sim qytetar. Prandaj mos u ndërsoni, mos u ndikoni nga propaganda e sistemit. Jemi bashk për një qëllim, për rrëzimin e kryet